Tani, unë prandaj jam duke thënë që pyetja parë është, a është shteruar të gjitha Kjo hapat është nësë? e para, po. Nuk është shteruar. Tani mund të drejtohet zoti Berisha gjykatës së Strasburgut me një kërkesë të plotë ligjore, thotë pasi shterimit të gjithë hapave proceduriale në licitacionin e brendshëm, me gjithë organet e drejtësisë të brendshme në Republikën e Shqipërisë, atëri drejtori i Strasburgut iku kjo. E dyta thotë është garantuar mbrojtje efektive apo jo. Do i japi politikë shtetit shqiptar. Ka refuzuar të marrë dieni, të saktuar avokat kryesisht, është ndryshuar avokatur. Janë pyetje proceduriale që çdo kërkesë që drejtohet Strasburgut, ti do t'i japësh përgjigje. Edhe normalisht. Janë të karakterit teknik më tepër po thoni. Karakterit teknik më thonë. Dhe ja po them, unë përgjigje do japin gjykata shqiptare. Po thotë kemi vendosur mas sigurimi detyrim për të paraqitur policinë gjyqësore. Po. Nuk është zbatuar kjo mas. Nuk është zbatuar, ka refuzuar me vedije, është bërë kërkesë për ndryshimin e masës. Dhe është vendosur një mas më rëndë se ajo detyrimit paraqitur policisë sonë, por shtëpi. Dhe këtu hyn në lojë tek pyetja e dytë, mund të jetë shtërues vendimi i gjykatës kushtetuese, sepse në pyetjen e dytë që dërgon gjykata e Strasburgut thuhet, Strasburgu kërkon informacion nga gjykata shqiptare në lidhje me masat e sigurisë ndaj zotit Berisha dhe nëse këto masa janë në përputhje me nenin 5 të Konventës së të Drejtave të Njerëzit. Tani, ja këtë jam duke të them. Këto masa sigurimi nuk zbatohen për herë parë për zotin Berisha. Ka 30 vjetë që zbatohen. Edhe nuk është se ka lindur e drejta penale vetëm me procedimin e zotit Berisha. Është për janë masa proceduriale që janë marrë në ngarkim të shumë funksionarëve publik edhe më përpara. Por ne kemi njerëz që janë arrest me burg sot, direkt funksionar publik direkt arrest me burg, pa kaluar fare në detyrim paraqitje, arrest shtëpie gjithë me radhë. Çfarë do të thotë që janë gjitha në mos respektim të drejtave të njerëzit? Prandaj jam duke thënë. Tani se ka një ndërhyrje, po. Po çfarë kohë zoti Seva? Do të thotë Seva sot vënë në pikë pyetje, edhe pyetjet e gjykatës së Strasburgut. Pardon, do të thotë. Nuk pikë pyetje fare unë. Pardon, pardon, nuk ndërpre. Don ju, gjykatës së Strasburgut bën pyetje në dytë, ju thot, vazhdo, çekulloni ju, tu në Shqipëri, neve gjithçka, respektojmë. Jo, nuk vazhdoni. E kuptoj sot që çdo shqiptar do të shkatërrohesh. Nëse vazhdonte dhe bahesh brenda Berisha, do të shkatërrohesh. Po zoti Burimi, ju thoni që Berisha thoni juve, zoti Berisha nuk i përgjigjet ata që do të bëna mbutë dhe do të marrin brenda mbutë dhe rastësisht në rrugë sot. Arrisin në shtëpi se zgjodhi vet, nuk e detyroi njëri, e zgjodhi vet. Ishte zgjedhje. Do të sipas te Shqipëria që ka si Rusia, do të thonë Navalni, nuk paste të drejtë Navalni të bëj pyetje. Po është legale apo jo? Ju do të flasë me logjikë shqiptare, logjikë shqiptare, logjikë qytetësore njerëzore. Logjika të qytetësore njerëzore, jemi jo çfarë burimi, çfarë burimi. Logjikë qytetësore njerëzore, ti pse avokat të qytetësore njerëzore. Fakti që edhe vet gjykata kushtuese u desh të bëj një interpretim. U desh 10 muaj të interpretonte nenin 71.2 të kushtutës. Çfarë do të thotë që një deputeti nuk mund të punohet asnjë masë e qeveri. Pasi që ju desh, ta mbaroj. Fakti që kjo u desh të interpretosh, tregon se një përgjigje njerëzore, të thonë ty, dorëzo kuletën, një minutë ti bën pyetje vetes, kam apo s'kam të drejtë ta dorëzoj kuletën. Kjo është gjëja kryesore, gjëja normale që një njerëzore. Ti për kaq të dënohesh kaq rënd? Këtë thotë Strasburgut. Po për të të rovë dhe të hoqin të hoqë. Ore, ty të pyet, ore, ty pyet so, a ke në të drejtë juve spak, të më e këtë një lirin, të qërë dhe informe, si që thotë qëtuta, pa për të parlamentet, është e drejtë i melore e njeriut, në valë në rusë, po të pyet, pramë, po e në shqipi, në të rëndim. Qëfar autoritet keni ju, në thëra zotë Berisha, që mos të zbatoni një vendim gjykatë. Kush është autoriteti që jeni ju mbi këtë autoritet gjyqësor për mos të zbatuar? Ja të them unë. Është logjikë perëndimore. Me atë bazë autoriteti që Trump refuzoi vendimin e gjykatës amerikane të dorëzonte dosjet konfidenciale që kishte marrë nga shtëpia e Barr kur qe president dhe i çoi në vilën e tij në Florida në Mar-a-Lago. Po. Kur të çfarë bëhet atje? Ta marrë këtë bulim, ta mbaroj. Ka policë amerikane? Mbaroj. I çoj helikopterin dhe ja mori me album. Tu në perëndim, nëse ta mbaroj. Nëse ti refuzon një vendim drejtësie
dhe se drejtia mendon se është të drejtën e saj, të nisë kuzonin, i gjinisë helikopterin. Kjo në shëton neve, dhe ti e mbakja 10 muaj brënda, dhe i sot dolorosh, dhe unë sot i zbëjthirje avokatin të Berishës, që vendon se e ndoron jashtë, të vazhdoj ja i avokat, dhe në Strasburg, ti nxjerr në zi, dhe Berisha të dërë problemet, pa të 10 muaj që është batur brënda, të shkot e në futare, së dohën basë. Po kjo është problemin sot të sejtë e Berishës të rejtje. Se ku qeveri sot, vëgjoni Strasburgun për një sienarin. Për të shkët i qeveri sot, se Strasburgun sot shëllorin i Berishën. A dhe të praprit. Së fundi. Zoti Sefa, se Strasburgu e afroj datën e gjykimit? Po se ka afruar, ma ku keni data gjykimit? Për të shqyrtuar çështje, nështë afruar. Të pak të nështu raportohet që gjykata e Strasburgut, pas i ka njësur pyetjet, ka afruar datën e shqyrtimit të çështjes. Dhe këto konsiderohen të pak të... Nuk kam bajt përgjigjet akoma. Si kanë afru datën? Nuk janë të konfirmuara këto. I marrin njerëzit për të verë, për kjo është fakisie madhe me të ndrejnë. Vënd të marrin, të bëjmë procedurën si që është për të bërë, se nuk bëhet politik me qdo gjë në të vëndër. Ke një mje një gjëra për të bërë politik, nuk mund të bërë politik për qëfar dole gjëre. Arën, po si dhe s'kjerë, të baje krapët i brënda dhe më zotë politik, ose kujeton, ose o avokat, ore kërtarë në opozita se banë brënda 10 muaj, dhe s'ka pasar së politik, ore se, me i petë një kretari, 25 jetë në përëndin në kretarë, s'ka më partë një të bashkë ti sa kolozin bjullur në pushat, a i në të rezimër dhe thua që së bëjt politik, të bajt, po zhojt i modi shka, të bajt trapin bjullur në Amerikë, i dëluar trapin, i bjulluar, do është revolucion, do se pa, kujdes. Ja me të temumë, do qëndrim politik. Ka bërë shumë mirë që e kanë zhja. Aqë mirë sa nuk thuhet. Në mirë ka gjithë tjere. Eshtë vendimari, eshtë këllqyër. Për mendimin tim s'paku s'duhet asë të në kimoj. Duhet a leja shtu. E di pse? Zoti Berisha t'i japi fitoren e premtuar demokratëve. I ka premtuar... Mos bëni politik. Mos bëni politik. Jeni evokat. Tha që do bëj politik tani e tha. E tha që po bëj politik. E deklaroj, e deklaroj zoti Burime. Zoti Sefa sa po tha, do bëj politik tani. Jo, jo, e tha, tani po bëj politik. Tani po bëj politik. Unë duhet këtoj përdoja. Unë zotë të jasë kumund. Unë duhet shqiptarët të tënë në mënyrë të drejt. Ti japi demokratëve fitoni që ka 3 vjetë që ja premtonë. Po jetë e shtaj më tërës a fare, së më tërës a fare. Do vitë në përshë për 6 muaj. Trumpi ishte i dënuar, po nuk i kështë marrë akoma dënimi. Trumpi kishte... I dënuar. Të thashë, i dënuar. I dënuar, do me thënë, i shpallur fajtor. Po atë për të temë pra, atë jam duke të temë pra. Pra, Berisha, endi, i bashkëgjuar, i shpallur fajtor. I dënuar, por nuk ishe marrë masën e dënimit. I shpallur fajtor. 5 procese penale akoma të hapura, kishte 1-2 procese civile akoma të hapura, që janë apele gjitha me ratë, dhe fitoj. Bërë i betë. Elan të lirë, kështë një në bëllur përnda. Imaginë që bëllë bëllë përnda? Kjo është logika. Shqipëria, shëreti shqiptarë, spaku shqiptarë. Kjo i vëndë Shqipëria, vëndë të petë provincë rumake, pas ka ligi shqiptarë e ta. Ta nuk ispirohen, në funksionet e përëndimi ta njerës. Do merë. Do më gjosh pak të të? Shqipëria, rrati në qanë, nejemi rrati në qanë, nejemi, përkosin për opozitës. Jusim ne, asë për Fransë, asë për Itali, asë për Gjibarni, asë për Amerikë. Në marshë të keqe, nejemi Shqipëria, nejemi në gjithë shqiptare. Ma për jenë të rezije, për më kërtarë opozita, për po, a ju sretë mëndja. A e pe raportin e PPS, e pe raportin e PPS, apo e redzoje. Êshtë mirën, thë ajo, e gjukatës të të Njësin në të rezimër, së mund bëjtë rëtësia sa të pengoj, nuk ashtë ty në botë të pengosh një këtar opozite të bëjë rrën e ti në daj zgjezve. Rëtësia nuk ka të drejtë, nuk ka të drejtë. Dakor, më dakor, rëtësia ka gjithë drejtën në bakë që e promuar në rëtësia. Në Rusi po, në Shqipëri po, në Turqi po, kur është rëtësia e kapër po, e të drejtë. Po, jo në një më normal, si ke neve. Në gjome vë mendit të mbjullë pra. Trumpi kishte një lume akuza në kurriz, një sërë proces penale të hapura dhe që i vazhdojnë të përdit. Dhe kishte akoma procese që do të inqonin gjatë saj periude dhe për sëri fitoj.
në çdo shtet ka bërë betejë ligjore për të drejtën e votës, për garantuar drejtën e votës, për garantuar shëtësinë e votës e gjitha me radhë. Fitoi në një fitore të jashtëzakonshme, fitoi Trump. Tani zoti Berisha nuk e pengon asgjë. Është i lirë, është i lirë pa mas sigurie, pa mas sigurie, ka logon, ka vulën, ka selin, ka financat, tani vetëm i mungon fitoria. Atë që i ka premtuar demokratëve tani 3 vjet që nga 2020 ishi, duhet t'ia japi. Dhe nuk ka më asnjë justifikim. Asnjë justifikim. Prandaj them, ka bërë shumë mirë gjyqtarja, bravo i qoftë që ka dhënë atë vendim, bravo i qoftë. Dhe unë pretendoj edhe nga SPAK-u, atë deklaratë që ka bërë që të bëj ankim, mos ta bëj ankim. Kërkoj është një avokat i shkëputur nga politika tashmë. Se ka bërë politikën, nuk e njoh. Vetëm për të gjithë vini emri poshtë. Ka qenë politikë zotë Sefa, nuk e njoh, më falni. Ka qenë politikë zotë Sefa? Po, dhe është shkëputur pra nga politika, këtë po themi. Nuk e di. Më ka qenë politikë, nuk e di. Të dhe për të gjithë, dhe pra që është ndihmë, të kuptoj, se ose të plekë. Në që politikë ka qenë zotë Sefa? Kam qenë për para se të... Ishte konflikte PD-ja, vazhdova mbas... Unë kam qenë gjithmonë të PD-ja, kështu që nuk është problem. Pavarësisht këtyre problemeve... Problemi është se kuptoj një avokat, kemi një avokat që të flasë juve, më hapi. Ky është një zotë avokat. Unë jam gazetar, mos bëj për ditë. Mua s'më intereson fare fiton në sistem Berisha edhe një herë. Çfarë sonra? Unë dua të them gjë, që edhe unë siç kanë bërë Berishën, çfarë pikë ka fallon gata? Do bëj dhe Ramën, si Berisha, nëse Rama nesër arrestohet si Berisha. Unë bëj parime. Këto parime na bëjnë edhe për 50 vjet.